Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Dolce qenka e lidhur jashtë, ja kush është partneri i saj. Bigu në Kosovë do të bëjë sonte shkëmbimin e famshëm të banorëve me shoun e madh televiziv Grande Fratello. Bukuroshja e njohur Dolce, ajo e cila do të hyjë në shtëpinë më të famshme në Itali, ku do të qëndrojë një javë. Pak para se të hyjë, Dolce bën me dije se në fakt është dikush që e pret jashtë duke publikuar në rrjetet sociale edhe një foto të saj përkrah një mashkulli që shumica komentojnë të jetë partneri i saj. Fotoja në fjalë është publikuar në llogarinë e saj personale në Instagram. Kujtojmë se Dolce gjatë qëndrimit në Bigun e Kosovës nisi një tjetër romancë paralele me banorin Eduard. E vërteta pritet të zbulohet në vijim.